Komiteti i Helsingit dhe misioni OSB-s në Shkup sot së bashku kanë informuar lidhur me projektin e cila ka për qëllim për forcimin e kapaciteteve të institucioneve dhe sektorit civil në menaxhimin e veprave të bëra nga Urreqja dhe Fjalori Urreqës. Projekti ka filluar të zbatohet nga muaj mars dhe do të mbaron në dhjetor të këtij viti. Ajo që është konstatimi Komitetit e Helsinkit është se Fjalori Urreqës, i cili çdo ditë më tepër poritet në Maqedoni, ka filluar të prodhon dhe krime të bëra nga Urreqja. Ishim dëshmitar të ngjarjeve në të cilët aktivistë të Komitetit e Helsinkit ishin të sulmuar. Bëhet fjalë për krimi bërë nga Urreqja dhe Komiteti i Helsinkit për këto raste ka hapur procedurë. Projekti ka filluar të zbatohet nga muaji mars dhe do të mbaron në dhjetor të vitit 2013, pas shka do të përgatitet raport i cili do të vërtetoj shtrirjen e këtyre veprave dhe frekuencën. Për këtë qëllim, Komiteti i Helsingit ka përgatitur metodologji e cila i kap gjykatat, prokurorit publike, por edhe policinë në Maqedoni, deklaroi drejtoresha e Komitetit i Helsingit Urania Pirovska. Ndërkaq, Vojislav Stojanovski tha se për më tepër se 2 muaj janë duke i ndjekur incidentet nga muaji mars deri tani ku janë regjistruar 35 incidente. Për fat të keq, kryerësit e veprës ende nuk janë zbuluar si dhe në rastet e tjera kur bëhet qalë për krimet të shkaktuar nga Urreqja, theksoi ai.